Për shëndetje, mësuesja kam zgjedhur të bëj folene lejlekut. Më poshtë keni të shkruar të gjitha mjetet që na duhen për të bërë lejlekun dhe folene e tij. Dhe ai do të dalë kështu, i bukur dhe mbi oxhak. Ju pëlqen? Këto janë mjetet që na duhen për të punuar: ngjitse, dy rollon, letër, gëshër, dy kolor, disa shkopinj dhe gjethe. Në fillim do të vizatojmë lejlekun. Dhe këtu keni mënyrën se si vizatohet lejleku. Dhe pasi ta vizatojmë lejlekun, e presim me gërshër. Më pas presim copat e letrës. Në munges të shkopinjve, do të përdorim dhe letrën. Në munges të barit gjithashtu. Më pas ngjisim një shkop pas lejlekut të prerë në mënyrë që ai të qëndrojë në këmbë dhe të qëndrojë drejt. Vizatojmë rollonin në formën e oxhakut, në fillim vijat horizontale dhe pastaj vijat vertikale. Fillojmë dhe mbushim oxhakun me letër dhe me shkopinj dhe me gjethe për të formuar folene lejlekut. Mundohuni ta mbushni sa më bukur që të marrë formën e foles. Më pas vendosim lejlekun sipër.